Mirëmëngjes për gjithë zonja zotëri, nisim të ditë së bashku për të gatuar sërish me të ftuarën time Ralda. Përshëndetje Ralda. Përshëndetje. Ralda sot ka ardhur sërish, po ka ardhur më shpejt se dje, dhe sot ka ardhur më shpejt për arsye se ndjen veten më të sigurt në atë recetë që do bëj pas edhe emocionet i ka pak të pakta. Atëherë para se të gatuajmë Ralda, unë dua të përshëndes miqtë tanë, siç është Aveksi me produktet ti vajin Altis, vajin Flora, vitamin e mrekullueshme, sacen e majonezës Helios, edhe shumë e shumë produkte tjera si çokoladën Lindt, Knorrët e ndryshëm. Dua të përshëndes dhe Eco Market, duhet të bëni pjesë e Eco Market pasi deri në 30 qershor është shorteu i saj. Ndërkohë, si në fund fare kemi për të përshëndetur Pesh Mulin që ndodhet tek pazari Markata e Mulit, shkoni për gjithë të rishkus pasi do gjeni pesh të ndryshëm. Atëherë fillojmë Ralda koha për ju. Si keni menduar të gatoni krakalecin sot? Sot kemi një recetë shumë të thjeshtë edhe kjo, është dhe shumë e shijshme. Do të përdorim krakalecat, kemi spec të kuq, spec jeshil, kemi karrot, ullinj të zinj pa bërtham, siç e shikoj edhe teleshikuesit, kapëri dhe pak mjalt. Sot do bëjmë një kombinim të shijes së kripur me të ëmbël. Do jetë diçka fantastike. Ndërkohë, pa humbur kohë fillojmë përgatitjen e recetës. Ja, shohim Eraldo me propozimin e saj. Do jetë një kombinim shumë i bukur ngjyrash, pasi kemi ngjyra të specit të kuq, specit jeshil edhe karrotës. Del diçka shumë e bukur. Pasi siç thon edhe shumë njerëz, ushqimi hahet fillimisht me sy, pasi një pjatë e bukur do edhe shumë ngjyra. Jam shumë dakord me këtë Ralda. Po ka vërtetuar koha që fasada të gënjen. Është vërtet dhe kjo që thua ti, është shumë e vërtetë dhe kjo që thua ti, por kam plot shokët e mi që ata dekorojnë vërtet shumë bukur, po bëjnë ngjyra që nuk kanë lidhje me ushqimin që kemi vënë, do të thonë. Edhe kështu stonohet, edhe plot miqtë të tonë të përbashkët na kanë thënë nga filiali, po është diçka mjaft e vërtet, por këtu në kuzhinë gjithçka ke mundësi ta provosh. Edhe unë i ftoj edhe të gjithë teleshikuesit tan që ta provojnë recetën që ne gatuajmë. Edhe jam shumë e sigurt që do mbeten të kënaqur. Po, nuk e vënë diskutim. Atëherë, të ndezë dhe zjarën që ta keni gati, Ralta. Është një kënaqësi vërtet e madhe. Në ditët që vijon, ne do të kemi gjithmonë të pranishme. Nëse keni për ne pranuar aftesën, pasi absolutisht me kënaqësi, pa tjetër. Atëherë, dhe në rast që ju nuk do na pranoni aftesën, ne do të marrim dhe për zëdretin në telefon dhe do të themi, Ralta, pse nuk me ke ardhur sot? Nuk ka për të ndodhur, pasi thjesht ju të më thoni dhe unë do të vi me kënaqësi. Pak shaka duhet se normale. Edhe recetën që keni kombinuar i e portokalli, e kuqe, i e shile, kapëri, të zezë, mjaltë, krakaleca, vërtet është ashtu si s'po vjen dhe vera, për dhe sa imi një gjyra të bukra, me ngjyra dhe me gjyra të shishme. Atë e shofim Raldër. Jemi karota. Presim dhe karotën, të shohim Raldën, zjarën e ka gati, vajnë e udhirit Altis. Përshëndesim Aveksin, përshëndesim Eco Market dhe Pesh Mulin që ndodhet tek pazari i ri. Me që edhe vaj është nxehur pak, do filloj me skuqen e lehtë të perimeve tona. Po skuqen fillimisht pak specin, pasi do shtojmë edhe karotën. Atëherë kemi kapërit, kemi krakalecat, të shohim se si ju do t'i bëni. Ju ja propozoj këtë recetë dashur teleshikues, pasi do jetë shumë diçka shumë e thjeshtë për ta gatuar dhe edhe në një moment kur ju t'jeni me pushime, pranë detit, frutat e detit janë gjithmonë shumë të pranishme në tavolinën tonë. Po konsumojmë një krakalecë ndryshe, domethënë ato që jemi mësuar gjithmonë. Diçka ndryshe për arsye sepse është kombinuar me kapërin, është kombinuar me perimet dhe diçka shumë e veçantë është edhe shija që do të shtojmë në fund. Gjë interesante Ralda që po tregoj edhe ty dhe teleshikuesit tan, ne kemi kapërin, ma ka mësuar një shoku im, ja përshëndes Mato, Tikun dhe Maton, është tek në palas, sapo zbet llogaran, që ka në këtë shkëmbind ka kapërin. Edhe kemi lënë që të shkojmë, edhe tashmë edhe kapërin. Edhe me disa ndime të bisesmenve do ta bëjmë kapërin vetë, do ta fusim në tregun tonë.
kapën tonë është gjatë si ushtë ta importojmë nga Italia. Faktikisht është diçka shumë e vërtet pasi ne resurset i kemi. I kemi të gjitha resurset, por mundohemi gjithmonë të importojmë, duke qenë se ne mund t'i bëjmë shumë mirë vetë, mund t'ja dalim. Po. Tani të shtojmë edhe karrotën. Ndërkohë që perimet tona skuqen, ne atë do limoj edhe pak unë, e ulim pak zjarrin. Unë do merrem me pastrimin e karkalecit. Po të shtyu pak rajlet lutem. Heqim kokën, edhe i pastrojmë të gjitha. Ja, të ndimoj rajtën, pasi emocionet televizive ka të bëjmë rajtën, nuk të se e vetë me ti. Edhe kakalecë tjetër. Të e lepë të kakalecë. U dhe shtori kakalecë, dhe shtori këto. Po. Shifën e Raldën, perimet në fidim, kashtuar dhe kakalecët. Ve dhe kakalecët ti dhe Raldën Mosaro, se kja ty. Njemi pak të ftofur, përshim pak vëndim. Ju falenderoj shumë për ndihmën që më jepni. Sot jam asistenti jot, nuk ka asnjë gjë të keqe, Ralda. Të ndihmosh kolegët e tu. Është gjithmonë kënaqësi të marrësh mësime nga një shef si puna juaj. Vitet ikin, Ralda. Dashuria për zanatin gjithmonë më vjen edhe duke u shtuar dhe duke shijuar tashmë, duke bërë të gjithë, duke ato recetat që i kam pas bërë dikur, kam menduar ti ri përsëris, ti bëj dhe me shije të shoh diferencën që kam pas nga vitet. Mirë çdo gjë duke u përmirësuar. Vërtet nuk jam shumë i vjetër, se më thash vite tëra. Tashmë jam në kulmin tim të zanatit dhe gjithë shkaje. Unë ju uroj vetëm suksese dhe... Faleminderit. Të keni sa më shumë arritje tjera. Faleminderit. Pasi me të vërtetë e meritoni. Po. Zësutoj, ku këtë asistentit të mrekullueshme si ju. Atëherë, Alda, që do bëjmë që të atërgëm të reshikuesit? Tani për gjithë të reshikuesit? Jemi duke bërë shumë komplimenta njërë tjetër. Për gjithë të reshikuesit, pasi skuqëm të gjithë specat e kuq, specat jeshile dhe karotën që i prem në fije të holla, kemi hidhur edhe kërkalecat, pasi i pastruam, i hodhëm pak fare krip dhe piper, dhe do t'i shuam pak fare verë të barë. E shofën, pa. Gjithmonë karkalecat shkojnë shumë me verën. Suta, verë është e përmishme. Atërë rada ishin gjë që nuk i duen, këtë se e fikët më dukët, e fikët, s'ka më mlemë, se e ndezëm. Meri me gjërët se e shofëm. Pastroni vëndit që ta bëjmë e amash avanshu gati recetën. Urdhoni. Tani nga ka ngjillu për të shtuar edhe recetës tonë edhe kapërin dhe ullin e zi. Edhe ullin në do t'i pres pak, në do t'i lekshu. E ullin zjarin. Kapër për e ashtu e. Okej, faleminderit. Ndëko. Nuk është të do shtojmë shumë, thjeshtë për ngjyre dhe për shije. I hiqim dhe këto. Shukëshu, recetës tonë për i vje fund, dhe avash avash. Po, tani për shtëmë dhe ullindë. Si se shikoni dhe ju, ngjyrat janë të shumëta në këtë recet. Edhe shija këtu ndjetë shumë. Vërtet një aromë e këtshme. Atërë Ralda... Unë mendoj se kjo është gati. Ralda fillimisht ka marrë karotën, më fali specat me ngjyrë, ka karotisë, më pas ka shtuar karotën, dhe këshu ka bërë me rallë, ka shtuar karkalecin, më pas i ka edhe krypi per pak verë, më pas kapërin dhe ullinët. Ta në së në mbetit gjithjetë e vese për të servirë. Po, më sarohë mjaltin. Mjaltin e kime në fundë. Bravo.
Java i servirim të gjitha. Avash, avash. Shumë, shumë bukur, shtoni dhe mjaltë. E, me piron, me piron, kam me piron. Ah, pas e lukur aty. Tani, të shtë vetëm pak fare për shia. Një recet e kripur në të ëmbël. Dhe gjithçka është gati. Faleminderit Rada me propozimin. Ju bëftë mirë. Me propozimin tuaj. Faleminderit dhe ju zonja e zotrit që na ndoqët dhe ndatë kohën tuaj me ne. Mirupafshim.